Do të të shohim nëse ja vlen ta blesh apo jo këtë skuter. Ka kaluar aq kohë nga hera e fundit që kemi bërë review për skuterin sa kur bëmë atë review, dini vetëm që ekzistonin skuterat. Kaq. Ai që kemi bërë dikur ka qenë i markës Xiaomi, ndërsa ky që do bëjmë sot është i markës Ninebot Segway. Dhe Segway me Xiaomi është si Apple-i me Samsung-un. Ndër vite kanë ngrënë debat midis njëri tjetrit se kush është më i mirë. Pra siç e kuptoni, sot kemi marr Apple-in e skuterave për ta testuar deri në detaje se sa i shpejtë është, sa distancë bën, a ja vlen për çmimin që ka, a është i mirë në rrugë dhe ndihet rehat e shumë të tjera si këto. Sa po na erdhi nga sponsori jon i vetëm dhe i besueshëm, dyqani më i madh online aladini.al. Duket e prishëm fare. Video do shikojmë sot është i markës Segway, modeli ose Ninebot, modeli E22F. Wow. Që ka shumë shkëlqim, dalë të shikojmë çka ka brenda tjetër. Ka timonin, që me sa shua duhet montuar. Ka zilën, ka dhe manualin e përdorimit, së pashku me kaçavitët. Për ta montuar më mjafton që të hiqni kapakun, të fusni këtë tubin, ta mbani pak shumë e shalë dhe të fusni vidat një nga një. Ka 6 vida gjithsej, një dil ka tepër. Shpesh herë i gjithë vetën duke u parakaluar nga një skuter ose duke u shkëmbyer me një të tillë në rrugë. Dhe mendoj gjithmonë ta shes biçikletën dhe të blej një skuter. Por sigurisht ata janë më të shtrenjtë se biçikleta ime, kështu që kjo gjë nuk bëhet dhe mundohem të mbush mendjen vetes që nuk e çdo më burr. Se ja, ai nuk hidhet dot nga bordurat, ja i mbaron bateria, ja do karikuar, apo s'do rritet edhe çmimi i energjisë. Por gjitha këto arsye mbulohen me faktin e vetëm se unë nuk kam as leksa për të shpenzuar e të blej një skuter, sepse i bie 3 javë pa ngrënë. Po, skuteri është më i mirë se bicikleta, është më i shpejt, më efikas, të çon nga pika A në pikën B. Tani varet për shkakun se ju mund ta doni për të stërvitur trupin ose për ta mbajtur trupin fort, por për të transportuar nga pika A në pikën B në mënyrë sa më të rehatshme dhe më të shpejt, skuteri e bën më smiri. Çfarë ka të veçantë ky skuter? Përveç se është i bukur siç e shikoni, më i bukur se Xiaomi. Ka një dritë fuqishme përpara, një dritë fuqishme mbrapa dhe stopat në anë që mos të shtypë makina kur kaloni rrugën. Ka aplikacionin ku mund të ndryshoni se sa të ndezur doni që të rrinë dritat në 3 versione të ndryshme. Kompletë ndezur, gjysë me ndezur e të ndizet më shumë kur frenoni dhe e fikur që ndizet kur frenoni. Ka rrota nga 9 inch, më të mëdha se shumica e skuterave dhe rrota mishi. Rrota mishi i themi ne se ato janë rrota mishi, por që shqiptarët e njohin si rrota mishi. Gjithashtu aplikacioni përveç se tregon distancën që keni përshkruar dhe ku keni kaluar, ka edhe një opsion ku si gjithë skuterat e tjerë të bëni të mundur karikimin e skuterit me anë të frenimit të rrotës së përparme. Ku këtë mund ta lini atë fikur plotësisht nëse doni. Nuk është se kjo ju karikon 100% skuterin, por gjithsesi i jep një përqindje të vogël bateria. Por ka diçka që s'më pëlqen te ky skuter dhe ai është çmimi, që është me vlerën 64000 lek ose 525 euro. Me thënë drejtën është goxha lek, ku drejt konkurrencës që është me çmimin 520000 lek ose edhe pak më shtrenjtë dhe modeli më i fundit. Bilet! Kam një surprizë për ju. Me kodin Teo10 e përfitoni 6400 lek më pak. Por e tani jam gati ta blej vet. Shpejtësia maksimale e këtij skuteri nuk ishte sa ime që era deri tani, por është 20 km në orë fatkeqësisht, por jo nëse jeni dikush si unë që ditë shkarkoj një aplikacion dhe të ja ndryshoj. Falti aplikacionit Zio Flasher, është e thjesht fare që ju ta shkarkoni dhe ti ndryshoni shpejtësinë dhe ta çoni në 27 km në orë. Pra nga 20 km që e ka limitatorin, shkon në 27 km në orë. Me thënë të drejtën, kur e testova gjatë hecjes, nuk është se ikte 27, ikte 27 vetëm kur ishte në dishez, ose kur sa kisha karikuar. Në shumicën e kohës heshte 25 km në orë, madje edhe kur ngjiste malore 15%, maksimumin që ai mund ngjisi, deri në 25 km në orë mund të iki. Por nuk do të sugjeroni ta mbani gjithmonë të kjo shpejtësi, 25 km në orë, se përveç se është e rrezikshme dhe nuk duhet ta tregoja në fillim për faktin sepse mund ta blinde 14 vjeçë lart, është dhe shumë degraduese për sa i përket baterisë, që nuk mban më 22 km distancë, siç mbante kur e ngrisit me 20 km në orë. Ideja është që mos ta mbani gjithmonë te 25 km në orë, por në shumicën e kohës e mbani te 20-ça dhe atje kur shikoni që mund të hesni në 25 km në orë, që ku rruga është e drejtë dhe nuk ka asnjë pengesë, mjafton ta shtypni dy herë dhe aktivizoheni direkt hecjen me 25 km në orë. Ka edhe një mënyrë tjetër në fakt për t'i arritur shpejtësinë dhe distancën, që është të blini baterinë. Bateria, me sa ka pash që e kishte edhe skante kutia, është një $200 më shumë, që i bie goxha lek, por e shton shpejtësinë nga 22 km në 45 km, thuajse më shumë se dy fishi.
Dhe madje shpejtësia maksimale shkon 25 km në orë, deri aqë ka fuqinë e motorit, 300 watt-ësh. E ngri qeni. Kjo më pëlqen më shumë se te Zia Omi, sepse shpesh herë i kanë vënë ata që ulen me Zia hapin atë dhe e përthyejnë grup. Ndoshta nuk është aq praktik sa të gjithë Zia Omi, sepse është 13.5 kg, por nuk është as dhe pesha maksimale e një skuteri, sepse paktën Zia Omi ai i fundit është 14 kg, pra 0.5 kg më shumë. Dhe mendoj se është praktik. Sensori im e merr direkt pa e përthyer fare. Prakticiteti gjithmonë është shumë i rëndësishëm, sidomos kur e merrni kafe që doni ta fusni atje brenda. Por më praktik se kjo lëvizje kështu nuk mendoj se gjeni. Sigurisht, element tjetër sigurie përveç kaskës dhe dorezave që duhet i vini tek gjuhën dhe bryllat, janë edhe frenat e pasme dhe të parme. Frenat e pasme si gjithmonë duke vënë këmbën, ku më shumë përdoren në gjëra shumë ekstreme, dhe frenat e përparme që do i përdoreni shumë shpesh, ku ulin xhirot e motorit, kanë një lloj sistemi ABS-i që nuk bën që ju të ngulni direkt me kokë, por të frenojnë avash-avash. Në rrugë me thënë të drejtën ndihet goxha mirë dhe i fort, por gjithsesi nuk është aq mirë sa ata që kanë një amortizator, pasi kur kaloni për durat duhet ulni shpejtësinë ose duhet zbrisni fare dhe ta merrni prej dore. Një gjë tjetër që më pëlqen është që nuk bën aq zhurmë kur ecën, si versioni i më parë i tij, dhe është goxha i qetë. Ndihet vetëm kjo zhurmë. Për çfarë duhet të shqetësohemi përpara se ta blejmë? Sigurisht vjedhja është një nga problemet kryesore. Për shembull, do shkoni te dyqani i lagjes për të bler sallatore, domate dhe do lini aty jashtë. Normalisht do i bllokoni rrotat me anë të aplikacionit, por kjo nuk e privon dikaj që ta marrë atë dhe t'ia fusi vrapit. E zëm se do merrni edhe kyçin me vete që nuk do dini nga ta mbani dhe e lidhin pemë. Prap, nuk e di, mua më duket që njësër më e prirur për të vjedhur sesa një biçikletë. Pra dolën në konkluzionin që bicikleta është më e mirë për sa i përket pjesës së vjedhjes, ama skuteri është një mjet i domosdoshëm për të shkuar diku shpejt e shpejt. Pa u lodhur. Gjatë gjithë këtyre ditëve që i kam pasur të dyja në shtëpi, përveç se më duhet të testoja skuterin, gjithmonë zgjidha skuterin në vend të biçikletës. Si shkova për shembull për të bërë kryqin e kuq. Është një shpëtim jete. Dhe po, ai skuter aty ja vlen për cilësinë që ofron. E pra, këtu erdhëm për serinë e fundit të një videoje. Shoutout këtë radhë shkon për Mirela Mazari, bën një video për 10 lorat më të bukura për telefon iOS ose Android. Me të e ka shkruar. Loja me shpërndarje vazhdon akoma dhe fiton ai që ka komentin më të bukur. Deri atëherë, miru shifshim. Peace. Jam bloopers. Hezvajt.